hapet autori i dyshuar i rrëmbimit të Leonard Theodorit dhe Fatmir Surullarit në muajin prill të këtij viti në Sarandë. Sipas të dhënave të policisë, bëhet e ditur se ai është Albi Mecini, 29 vjeçar, i cili u kap me dy çanta me lëndë plasës artizanale, rrëth 21.3 kg, të montuara për shpërthim në distancë dhe me bidona me lëndë djegëse benzinë. Në kërkim janë shpallur edhe dy bashkëpunëtorët e tij, Arafat Manërkolli dhe Ervis Sukali, me të cilët Albi Mecini do të kryente një tjetër ngjarje kriminale me lëndë plasëse. Mecini u kap në aksin rrugor Mbrostar Fier, aty ku ai po udhëtonte me mjetin e tij. Policia sekuestroi dy automjete, dy çanta me rreth 21.3 kg lëndë plasëse artizanale, e montuar me celular për shpërthim në distancë, tre bidon me benzinë dhe katër celular.